Jetë typik të tubuara, ja Murata ja pshajnë për startin e përbaljes. Avëndësia një mani provon goditjen. Pret Kenan Haji Homsa, rasti i parë në ndeshje, minuta e dytë. Dhe njerë përshojmë këtë goditje. Gjësej të gjashtë ndeshje në dërmjet këtyre dy skuadrave të ndëruar shikuas për cilën këtë aksion. Jemi Deportiv atje, pasimi ullit në zonë, që farë mundësie për Trepçën, 89, 1-0. Qenë rilindimanit në minutën e dytë, ërsa kë është momenti i golit avantajit të skuadrës Mitrovica, se Bleon Sekiraqa për mrekulli Deportiv më pas mbrojtja Mysafire nuk arriti që të largoj rëzikun. Përpichin që dalin për para Mysafirët Otto Gjon. Otto Gjon e kryon apsiren goditja me të majten. Rasti i parë serios nga Mysafirët. Ukur jesh mangë Zylfi. Vjen krosimi, çfarë mundësie për Dukagjinin. Cesar Santos nuk arriti që që njësro. Arber Shala godet e rëzikshme. Goditja e ti kërcenon Dukagjini me të startuar pjesa e dytë. Sen Kutov. Ardian Muja, çfarë goditje rëzikshme. Kërcenon evë njerë Trepça 89. Shumë levizje e mirë këtu nga Zoj Radhët e Trepçës 89. Ja rasti për Velasit, këtë tentim. Kombinime të sa. Këtu mund përfitojnë lojtarët të Velas, shohem horizontale. Momenti Ardian Muja dhe 2-0 është pranuar goli. Në pak kujdesi në mbrojtjen e Dukagjinit. Ja, rosti shohem, shënon Dukagjini. Minuta e 85. Rëhyrje e pasuluar mirë nga Ahmet Haliti. Rikëthejet në loj Dukagjini. Mundësia për Trepçën 89. Ardian Muja, goditja mbi portën e Kenan Haji Homsës. Këtu mbyllet të ndeshja të ndëruar shikues. Trepça 89 e kam poshtur Dukagjinin në kuadrë të gjirës e 26 në kuadrë të Albimall Superligës me rezultat 2-1.